çfarë është ky film që në fakt ka kuriozuar të gjithë dhe është ndjekur shumë në promovimin e tij? Ky është një film nga një regjisor iraniane e cila është me origjinë por jeton në Austri. Gjithë aktivitetin e saj e ka zhvilluar në Austri. Është shpallur dy herë regjisorja më e mirë austriake, quhet Suda Behmortezai. Ka qenë kandiduar nga Austria me filmin e paraardhës për Oscar. Filmat e saj shfaqen në Netflix. Është një prodhim i një kompanie austriake, kompanisë saj që e ka me të vllajën që quhet Fratella, është mbështetur nga Channel 4 në Angli dhe ka distributor nga më të mëdhenjt në Francë që quhen Memento International. Ne ishim shtëpia prodhuese e cila bëri të mundur servisin dhe xhirimet e këtij filmi në Shqipëri. Krijoi gjithë infrastrukturën. Sa periudhë ka qenë? Ka qenë Sudabe ka ardhur në vitin 2021 për herë të parë, 2020 për herë të parë në Shqipëri, në vitin 2021 ra në kontakt me ne, në vitin 2022 erdhi dhe bëri kërkime të mëdhaja në gjithë Shqipërinë për të shprehur një ide të saj, sepse në thelbë është si me thënë, mirësia e popujve të vegjel, për balë cinizmit të popujve të mëdhenjë që bëjnë geopolitikat e mëdha të Evropës, jo vetëm, po të gjithë botës. Thelbi ishte fokus, ishte këtu dhe gjeti Shqipërinë si një përfaqësues të denjë, me traditat e vendit që ne kemi, historitë e veçanta që ka Shqipëria, zbuloi historinë fabrikës së Poliçanit të armëve që tashmë nuk është më në përdorim, zbuloi traditat e asaj zone, shkruaj një skenarin të bazuar mbi historitë e shqiptarëve të thjeshtë. Së bashku u takuam në vitin 2022 dhe dolëm në rrugët e Poliçanit për të mbledhur historitë atyre njerëzve të thjeshtë për t'i përshtatur me idenë që ajo kishte, që një biznesmene gjermane vjen këtu dhe në përmjet fuqis që ofron vëndi i saj, me një biznes shumë të fuqishëm, të mështetur dhe politikisht, ajo arrim dhe kërkon t'i nxjerr njerëzit nga pronat e tyre. Pra në thelb është një fshat shqiptar në duart e një kompanie të madhe dhe të dyshimt në fakt europiane, në fokus është një uzinë armësh, në fokus gjithashtu banorët e një zone të izoluar. Kjo për ta thënë si fabul, por fillimisht do doja të dija kur nisën xhirimet dhe ai keni ndjekur ato nga afër? Unë kam qenë përgjegjësi ose po themi asistenti i Sudabes për pjesën e aktorëve, që bëja komunikimin e saj me aktorët. Aktorët nuk janë aktorë profesionistë, janë aktorë të zgjedhur nga rruga, të gjithë që janë në film luajnë për herë të parë. Ishte e vështirë kjo? Jo, do me thënë, jo për ne, por në koncept mund të jetë shumë e vështirë se varet si e projekton ti punën dhe besimin që ju jep atyre. Nëse ti arrin të zgjedhësh aktorët që duen dhe që kanë perceptimin e dur, njerëzit që kanë perceptimin e dur dhe historinë e dur jetësore mbi supe për rolin, atëherë kjo mund të qelloj që është një gjë shumë e thjeshtë dhe në fakt kështu qelloj. Rolin, një nga rolet